përshëndes të gjithëve, mirë se vini në ekranin e Top Channel. Dhe ku tjetër natyrisht. Sa më pëlqen ky entuziazëm i publikut që kemi në Top Channel, i zonjave tona që ta ngrojnë shpirtin. Jam e sigur që puntata e sotme do jetë shumë interesante dhe veçantë. Do ta nisim me një artiste, me një vajzë shumë të talentuar që duhet thënë jo vetëm zëri sa i ëmbël, por mbas edhe pak pamja e saj disi e veçantë, si bjonde nordike, e bëri publikun që në fillim për vete. Është, ka një fytyrë kështu ëngjëllore, arrin gjithmonë të elektrizojë, të emocionojë turmat e publikut. Është nga Prishtina, por një moment të bukur vendosi të iki larg dhe shumë larg. Por me sa duket e mori malli pikërisht për këto duart trokitje të publikut të shqiptar. Por kë e kam fjalën, dëgjojni pak këngën. Kush është? Vinsa Luma! Mirëserve! Shumë elegante! Shumë bukur edhe ti. Faleminderit! Faleminderit shumë! Na kishte marrë malli për vesën, a? Po ty të kishte marrë malli për ne? Tepër, shumë. Jam kurioze. Ja këndon këtë këngë ndonjëherë Big Bastës apo jo? Ai doje futjet e mia ti apo jo? Po vetë fundit po, po i këndojmë, se që s'po kemi ku asë më pak, kështu që... E dini bukur muzikë... E pyta Vesën, i thash ku është Bigu, i thash me... Pare se të fillonim intervjisën, nuk po di tha ku është, ta? Jo, se kemi ko pa u pa. Okej, mirë, zdoj që shkon mirë me ju të dy. Po, sot kemi ko pa u pa. Vetëm sot, okej. Të ftoj të ulesh. Vesa, ne kishë marrë malli për ty, por kemi shumë umë për të folur e për të treguar, por ndjekim së pari klipin. Trit kam në dhomën ti me zbrast, e dy dit prej se ke shku, veç një dit kam bet pa qaj, e të nisë më në të kam. Me vokalin e saj të ëmbël, paraqitjen skenike dhe buzëqeshjen ëngjëllore, Vesa Luma ka arritur që të rrëmbejë zemrat e publikut e të gjithë gjeneratave. Unë si parim e kam që sa herë të realizoj një këngë, t'ja bëj hyzmetin vojza saj këngë, që të mbetet gjatë. Që të mbetet gjatë si shka ndodhë me çdo këngë time. Jo do më zëshmërisht, si e lësh një këngë zdo dy muj, ato këngë më stjenë si fasoleta që venjerë direkt shien. Ajo ka ditur të kryoj një atmosferë elektrizuese, duke ngritur në këmbë të gjithë me këngët e saj hite. Për pos një artiste e talentuar, Vesa është edhe një mami me kohë të plotë, por mbi të gjitha një bashkëshorte e dedikuar. Vetëm një Big Bastia. Pas 6 vitesh në Zelandë të Re, Vesa vendos që të rikthehet në Shqipëri, rikthim që përkon me 20 vjetorin e karrierës së saj, e për këtë, ajo sjell koncertin e parë recital, Pik Vese. Sot, në Seluan Topi, Vesa Luma vjen me një rrëfim të rrallë mbi jetën e saj, dhe për të na zbuluar pikëzat e bukura të Vesës. Kjo është Vesa? Kjo është Vesa? Po! Kur do të kalumit? Në kështë e mama. Falemderit. Shumë falemderit për ndevjen. Së do mësë më kështë e marmalli për ata dy poshtret, që i kam për një skeç shumë interesant. Të portokalis, aktor të portokalis. Vesa, si e sot? Jam shumë mirë. E lumtur? Jam shumë e lumtur. Jam në një moment kur po më kthehen të gjitha ato kujtimet e bukra që i kum pas dërvite, me qenë se, si që thate edhe në klip, jam duku përgatit për koncertit tim recital, që do tjetë me një vit shkurt. Dhe duke bërë prova, nuk e kisha kuptu sa shumë të kishte marrë malli për këtë gjë. Edhe duke i kënduar këngët e mia dhe duke bërë
se do të jetë live e gjitha, më kapin emocione ko paskoj, po kur kam emocione e di që shpërgjithësia shumë e madhe dhe gjithmonë del diçka. E di që e ke thënë, po ende ka shumë kuriozitet, si vendosë, si ishte ky vendimi? Do ikim edhe ku në Zelandën e Re, kaq e di që është e pamundshme për të kuptu, sepse nga njëherë as familjet tona nuk duket sikur nuk e besojmë kur i themi që dëgjoj, është një sfidë që duam ta bëjmë. Nuk është se ne, domethënë ne ikëm në kulmin e karrierës, po sidomos Gerë është ai që merr risqe të tilla dhe që unë i shkoj nga mbrapa. Fati që kemi qenë, edhe sa kishim lindë Lionin... Do më thënë ishte aji që tha, po, do ikim? A iki fillimisht, ndejti dikun 6 muaj, e pas ta i tha, dhe gjohë, këtu që i ka shumë mirë, a do vish, i thash... Se nuk vjen dhe ti. Po vi. Por, shkova pa e ditë se, do më thënë, se në për qfar sfidash do kalonim, fati, nuk kemi kalu në për sfidash shumë të mdoja, thjesht, ajo vetëmia... Çfarë të mungon të më shumë atje? O, pa tjetër familia, ato drekat, shoqëria, pa tjetër ajo gjallëria që asë një ditë nuk ishte e njëjtë me tjetërën, dhe këshu jemi mësu, jam mësu edhe si fmi në Prishtinë, pasta edhe kur erdha në Tiranë, po njësoj, ajo gjallëria, ajo stresi, është të qudishme si të mungon nga një. Edhe ajo stresi. Ju riktheni fuqishëm të shmë, le ta themi, por jo në Prishtinë, në Tiranë, në Shqipëri. Po, pse? Po, Tirana, edhe para se të njihesha me Gerin, edhe para se të martohesha me Gerin, Tirana ma ka marrë zemrën që ditën e parë që kam shkel në Tiranë, për neve, personalisht për mua dhe për familjen time, të vish në Shqipëri, sidomos në kohën gjenerata ime, ka qenë një ëndër të cilën ne e kemi lexu më shumë, e kemi mësu në histori, na kam folë për ndry tanë, por që nuk mendoja se do t'ishte një moment kur do t'a bëja realitet dhe në këtë mënyrë, duke kënduar, duke shfaqë talentin tim, duke bërë atë që ditë bëj mësë mirë. Dhe kur ndodhën ethet, pasta ishte vitit 2004. Ato rrugët e kuksit që ishin të paregulluarët që bënim dikun rrët 12 orë për të ardhë në Tiranë, ato ishin asgjë në raport me dëshiren edhe atën gjenjen që na u ka zgjuar kemi ardhë në Shqipëri, në Tiranë. Dhe unë besoj që çdo shqiptari Kosovës e ndjenë këtë që po e them, sepse jemi rritë në mënyrë të tilë, jemi rritë që Shqipëria është nana, Shqipëria është atë dheuën, që që na e kemi gje këtë pjesë. Leta këtëm ka kohën pas, të këfëmiria jote, kush është kujtimi më i parë ose më i rëndësishëm i fëmirisë që të vjenë dërmënd, kur me ndonë fëmirin të ndë? Nuk është se kemi pas ndo një fëmiri të lumëtur, në kuptimin që kemi jetu në një kohë shumë të rëndë, por personalisht me familjen ti me ofër, me prindrit dhe me motrat të cilat gjithmonë kanë qenë të prirën të shojnë anën pozitive dhe të mos në lejnë në asë një moment të shofim anët negative të asaj që ka pëndodhë për momentin, unë them se jam me fatë që jam rritë nga prind të tilë, sepse dhe këtë gjë po mundohem tja trashigoj edhe Diani. Po kujtimi, ndoshta është ai momenti kur unë me ngullë mdoja që të bëja diçka me muzikën, me ngullë mdoja që të rokisja në një derë dikun, që të mirësht e dikush me mua. Pra që e vogële kishe këtë dëshirë? Në një mënyra për tjetërën. Ama ka pasur dhe sfidat e veta si fëmiri. Për tjetër. Me sa di, ke patur sfida dhe vështirësi edhe në atë që atëherë nuk e njihnim, po sot konsiderohet një lloj bullizmi. Po, pa tjetën. Ka... Unë më vjen shumë keqë që mendoj që edhe sot fëmijët nuk janë plotësisht të vedishëm se qka mund të shkaktoj bullizmi. Dhe nuk kam qenë e vetëmja, nuk them se kam qenë. Por, në base, unë e kam përjetu më rëndë se shokët apo shoqe tjera. Po që, po kanë gjelë shenjë, me thënë të drejtën kanë gjelë shenjë, dhe unë mundohem shumë
them, ato shenja që i kum kalu nga fëmiria, pasojat janë ato që unë mos të jem shumë maj kujdeshme nga njerë, diri dhe në disa limite që nuk, në anglisht e thojnë control freak, që të jem shumë maj kontroluar ndaj djalit, por kjo vjen si pasoja asaj që ke përjetuar vetë. Përjetuar. Ti edhe adoleshente e luftës, le të themi. Po. Ka qenë adoleshente kur ndodhi lufta në Kosovë. Me sa di, në atë kohë mbaje edhe një ditar. Ku shkruaje për ndjesitë tua? E kam akoma, kam mbaj ditar nga fëmiria deri në... Çfarë shkruaje atë? Vit të dytë të shkollës së mesme. Kam shkruar si kam kaluar klasë, më pëlqen ky djalë, më pëlqen, e kam... Do më thënë, dhe po e lexoja një ditë me motrën time, thash, ajo bënte shaka, po sa shumë që pas ke pëlqy, thash, sa mirë që ka majt ditarë. Shtu që... Pra ka disa emre që unë është aty? Ka shumë, shumë. Vinte një moment i vështirë, është momenti kur ndahet nga jeta babi. Dhe me sa ditë të kam betur peng që djali nuk e njohu dot gjyshin e vetë. Është shumë e vërtet, po. Fëmirin nuk është se e kam pas të letë, dhe këtu hym pa tjetër edhe momenti kur baba im ishte shumë i sëmur dhe kishte vite që kishte probleme shëndetësore me zemrën, dhe por që si fëmijë normalisht të thash edhe më herët që neve nuk na kanë lënë në asnjë moment të kuptojmë se çka po ndodh, gjërat e këqija që po ndodhin rreth familjes. Dhe nuk e di nëse ka qenë mirë apo keq, por e di që ka qenë një lloj shoku ai moment, sepse kam qenë edhe një mosh re, shumë të re, sa kisha mbush 15 vjeç, e kisha motrën 10 vjeçare dhe motrën e madhe është 60 më e madhe, so, 20 vjeqe, 21 vjeqe. Dhe, po, ka, është një peng që po mundohem me, detashi që ka fillu Liani me kuptu ma shumë, po mundohem me i spjegu ma shumë, me i fol, nga që unë si kam fol, sepse nuk na kanë lënë me i fol për shkak të mos shqetësohemi më shumë, unë po e bëj të kundërtën, po mundohem t'i flasë sa ma shumë. Ti të regosh për gjyshin. Në një farë forme, po i spjegoj ati për babim, po është edhe terapi për ty. Për mu në një kohë shumë të vonshme. Adoleshente lufte e përballur pak me bullizmin në fëmijëri, humbja e babait. Dikush mund thotë e dobët Vesa, ka vuajtur shumë. Por është dikush tjetër që mendon që fakt që ti je shumë e fortë. Edhe ke një shpirt të madh. Okej. Dyshoj. Vesa ime e vogël, por jo qaq e vogël, thot. Njëherë mendova t'i ndaj disa nga kujtimet tona të përbashkëta, për gjatë viteve, por mandeje mendova që nëse tregoj të tilla për disa nga ato, do të më duhet me të kërku falje publikisht, kështu që vendosa të shkruaj diçka tjetër. Okej. Vendosa të tregoj ty dhe krejt botës se si të shohun ty. Ka aq shumë gjëra të tua që unë aspiroj t'i kem. Ti je përkrasja ime më e madhe dhe shpresoj që e din që gjithmonë unë jam përkrasja jote më e madhe. Kur ti fiton, unë fitoj. Kur ti qesh, unë qesh. Edhe se shpresoj se e shef veten me sytë e mi, edhe atëherë kur nuk je në gjendje që ta bësh atë. Unë do t'jem pranë teje për të rikujtuar gjithmonë se sa e mahnitshme ti je. Je një nan, gru, vajz, motër, teze dhe shoqe e hatashme. Jo vetëm që je ëmbël, modeste dhe e mençur, por je gjithmonë edhe sofistikuar, spontane, dorëshlirë, edhe ndjeshme. Je më trimja nga të trija ne. Kur mos haro gjën më të rëndësishme, unë jam më e bukur se ti. Të donë shumë, fansja jote më e madhe, Mjelma. Mjelma. Edhe e rëndë, thash.
Erdha thash, e di qa bën ti me musafir, kështu që thash po vi dhe do që ndroje fort, s'to i kesh dire në fund, pa nxjerr as një lot. Por mjell ma ka këtë aftësi, në fakt, gjitha këto fjallë do kisha dasht, ja them unë asaj, sepse e kam thënë edhe shpeshe që është është muza ime, është ajo që ne e kemi pas, ajo që ka zavendësu babin shumë momente, këtu ja me Mjellën edhe me Dejën, shtu që jam kjo që jam përshkak se jam motër e Mjellës, po edhe Dejës, që e falendroj shumë edhe më ka, më ka borës shumë që më boni me qajtë. Atë letrën do ta mbaj unë, apo se do ja them pasaj, kur zihemi, pa ja bëj shife. Por çështja është që nuk kemi një letër, kemi dy, se ti ke dy motra. Oh. Okay. Kjo e vogla është tregu konçize, po them. E dashur Ves, duke të parë ty duke u përgatit për koncertin, është si kur po shoh kulmin e viteve të vendosmërisë dhe qëndrushmërisë pa lëkundur që të shpalosen para syve të mi. Në këtë moment ti qëndron jo vetëm si motra ime, por si një simbol i guximit edhe mundësisë që paraqet forcën që shtrihet thellë brenda strukturës familjes tonë. Jemi gjithmonë prapa teje edhe të duam pa mas. Dea. Oh. Ça na bët. Ata që më njojnë e dinë që motrat i kam gjithmonë pik të dopt, si kur edhe nanën, por Dea është ajo pika jonë e dopta e të gjithë familjes, që jam shumë në fakt krenare, është ajo që na ka bo krenare gjithë kohës, ajo që me zbulimet e saj shkencore, me forcën e saj ka arrit me përballu shumë, shumë ma shumë se ne, shumë ma shumë se une dhe shumë ma shumë se Mjellma, duke qenë se ka qenë edhe më e vogël edhe i ka bartë më ngarkesën paka shumë më të madhe, por tjeshtë nuk e di, tash divish me thonë që jam jashtë zakonisht krenare për motrat e mia, për familjen tem dhe për mënyrën se si më kanë eduku dhe më kanë rrit. Kaç? A kemo? Se mos na bëm prapë me çajt pastaj. Atëherë mbase do kënaqesh edhe mund të buzëqeshësh me këtë mesazhin që do shohësh tani. Natyrale, këzuar për dashurin, këzuar për di që do vin, me gotat në ajla. Po jëna, po jëna ato momente që unë më kishte marë mali, këto jëna ato momente që për cilat unë u ktheva, nuk ndihem asnjëherë më mirë se si që ndihem në gjirin familjar, kështu që besoj kjo është. Po ta japim pak mundësin të marrësh veten? Jo, mos. Jo, që të flasim për gjëra dhe më të bukura. Do shkojm shumë pak çaste në publicitet dhe rikthehemi sërish me Vesa Lumën. Tash po mbonë me rak. Por që shpresoj të jetë mirë, kur dion, nuk e di, që om tiki, ju vje keq juve? Do të lësh intervistën? Po. Ja të kemi rikëtyr. Vesa vazhdo të jetë naturisht me emocionet të bukura dhe letë flasim për gjyre të bukura. Për shumë, është e vërtet që Big Basta
të ka bërë për vete me një pjatë fasule? O, është vërtet kjo? Po, është shumë e vërtet. Na e trego pak. Nga që unë normalisht nuk e mendoj atë si të tillë që mund, do më thënë, jemi taku disa herë, po asnjëherë nuk kemi taku, asnjëherë nuk kemi shkëmby muhabete më gjatë. Dhe nuk e di pse, mbase jam shumë e vështirë të krijoj shoqëri të reja, sepse kam atë shoqërinë time të ngushtë që nuk e ndaj, edhe në raport me meshkujt kam qenë njësoj. Dhe kemi bisedu, po ai normalisht donte më shumë se shoqëri, jo vetëm... Ishte ai që të ngacmoi i pari, po, pa tjetër, ose të propozoi i pari. Dhe tha, dëgjoj, tha, se më duku shushu, je dopsu shumë, se jemi dancing edhe nana ime bën groshën më të mirë në botë. Edhe në atë moment, se ne kishim gati një muaj e gjysmë që kishim marrë në Tiranë për Dancing with the Stars, edhe normalisht duhej të hanim më lehtë. Mbani të linjat. Po, sepse t'jemi balerinë. Edhe kur tha grosh, unë aty thash, po, a ka mundësi me matë? Edhe nuk e besova, me thënë të drejtën, më erë të nesën me pjatën me fasule. Me pjatën me fasule. Edhe e kam hangër këshu në 10 sekunda. E rufite i themi ne. Nuk e di, po në 10 sekunda të para. Edhe thash, okej, ky djalë është qenë ka pak më ndryshe. Djalë për shpi. Qenë ka djalë më ndryshe, është më i kujdesshëm. Dhe vazhdon tjetë. Në fakt, është shumë i kujdesshëm, shumë familjar. Ndryshe nga në base që duket, po është jashtë zakonisht familjar, është shumë i kujdesshëm. Putjen e parë? Po, e maj men. Ku? Makinën e motrës. Në makinën e motrës? Makinën e motrës. Po, pa tjetër. E sigur që është ka ndodhur makinën e motrës? Të liqeni aty, dikun të liqeni. Kemi qenë të liqeni. Do doja shumë të t'i thosha bigut, po, që të pysja Big Bastën për versionin e ti, në fakt, të puthjes. Sëse dia po në e tregon sakt. Nëse unë mendoj që ajo puthja është e para, është aty, afër liqenit të Tiranës. Por, në base... Bigu thunë base din dryshe? Kanë kalu edhe shumë vjetë, mos kemi harru. Si duti, ta pysim Bigu në, po jo? Ua, mi e pyte, shofim, a ka harruaj? Ta thrasim, thua? A, jo, më falë, që nga më gatruar unë, më thonë që s'ka e dura i. Unë mendova se do kisha ardhur Big Basta vetë, po pas ka dërguar lule. Pas kam edhe një letër. Pas ka dërguar, prit një sekundë, në fakt, okej. E tashi do zgjedh dhe unë ata ndaj me ty, apo jo se mbore me qajt. Jo, po më thonë që Bigu... Po më thonë lezoj. Êshtë, okej. T'ja themi Vesës, mos bëhet merak. Qa ka ndodhë? Në fakt, Bigu ishte planifikuar që të vinte, me thënë të drejten, kishim planifikuar një surpriz, po më thonë që ka pas një problem me këmbën, ka dëmtuar këmbën, edhe prandaj ka dërguar lullet. Sa po më thanë, shpresoj që nuk është lëndu shumë. Dhe shaka, po? Jo, jo, e kam seriosisht, se dies nuk duhet të... Okej. A ke komuniku sot me të? Mëngjes jemi pa, normalisht. Se ne kishim planifikuar që a i të vinte në studio, ta them sinqerisht, të betom do vinte në studio të të surprizonte. Fakti që ka sjell lule dhe i ka thënë gazetarës kam lëndu këmbën, edhe nuk vi dot. Ta shi po mbone me rak. Por që shpresoj t'jetë mirë, ku di unë, nuk e di, që om t'iki, ju vje keq juve? Do t'lësh intervistën? Po. Ka vra buri komën. Ka vra buri komën për... E keni me vërteja, po për një shaka? Se unë gjohem. Ti gjohen e ikën? Unë ikëm. E të mërshme, kjo të lejë intervistën në mes, do më thënë. Aman Big Basta, ku do që t'jesh, hajde më mirë se kjo të lejë intervistën në mes edhe... Në vërte e ka... Po e... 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 Po e...
Isha të Elonin intervistën për te, beson ti? E dëgjova. E pash. Është mirë, nuk ka lënduar asgjë. Jo, asgjë, shqyrë zëtës, po mirë. Faleminderit shumë për lulet. Je mirë tani, burri nuk e ka lëndu këmbën. Mirë, shqyrë, që se ka lëndu këmbën. A të pusumën tani do t'a lexojmë apo jo? Jo. Jo, do t'a lexojmë atë tani. S'kam për t'a lexojmë, se në kebo me qajtë. S'kam qajtë në herë më shumë. Po të duash, shiko, mund t'a ullësh buqetën e luleve? Sepse këto, ne i themi në Kosovë Jorgovan, dhe kjo është mu pikrisht para derës e shpistime në Prishtinë, kështu që më pëlqej ka shumë. Shumë e kujdesshme nga ana jote. Kush do t'na lexoj busullën? Sa mirë që se ke vrar këmbën se duri janë shtëpi pastaj. Kush do t'na lexoj busullën tani? S'ka me lexu busullën. Jo, busullën do t'a lexojmë. Ja se mi thot live. Jo. Lexoj. Ta lexoj? Ja ta gjej tash. Okej. Se mos bien. Ja kështu mirë është? Mirë është shumë. Okej. Të kam gjithë shka, je gruaja, nëna, shoqja, më e mirë, ky është viti jotë. Të duam, Geri dhe Lian. Okej, dhe nga Lian. Faleminderit. E pas të masakru dhe me thonë me lotën. Pak të që s'po fletë. Po flisnim pak për puthjen tuaj të parë. Tek liçeni, si kur tha? Tek liçeni, por në makinat. Po, a rrugës kemi qenë për të liçeni. Mësë shqyrë. Rrugës për të liçeni. Rrugës për të liçeni, po. I thashë, këti qka të syri? Jo, afrova dhe putha. Êshtë romantik, është romantik? Me rase. Po gjelos kush është më shumë? Unë. Big Bastë. Po më kursen pak, po më kursen. Romantik. Nuk, ne kemi sa vjetë gati 11-12 vjetë bashkë. Dhe unë shumë do doja të takoja ndo një qift pas 12 vjetë është jetë romantik, që të kemi edhe na pak më shumë nga i frymëzim, po që kemi me raste, pa tjetër që është. Aja që më pëlqen ma shumë të Geri është që më nje jarëzakonisht mirë, edhe është gjithmona i që bënë atë hapin e parë pasi që jemi grindë shumë. Për të pajtu. Edhe i bënë për të pajtu. Dhe dim pasaj, se une kam 5 minuta, edhe si ma tha para ca ditër, i kënë tash 5 minuta, Ajde, pajtojme. Ajde, tashe, s'kam. S'ka, nuk kam o kuptim, jo, e njohem njëri tjetër në shumë më mirë. Keni kaluar sakrifica si qift, besoj moment i vështirë, ka qënë momenti që unë datë përkosish kur ti i kënë Zelandëre i pari, nuk e di disa muaj, apo jo? Po, ishin ato 6 muajt e para, përveç faktin që më mungonin Vesa edhe Lian, për shumë nuk e kapa do të, nuk arrita të kapja një vjetorin e djalit, dhe nuk arrita të kapja hapa dhe para. Që, kështu që ishte e vështirë, realisht ishte e vështirë. Dhe thonë nga ana emocionale, sepse doja që ti kisha afër. Neve jemi mësu gjithë kohës unë me Vesën që ti jemi non-stop bashkë. Dhe thonë ti jemi 24 orë bashkë. Edhe kjo është ajo që besoj që nga kam bajt shumë gjatë dhe që të nga bajt përjetësish me njëri tjetërin. Edhe ja rekomandoj që të gjithëve që duhet të mësojnë me njëri tjetën, a kuptohet me të mirat edhe të këshirat. Edhe me sakrificat. Edhe me sakrificat, por Vesa është ajo, do me pavarësisht se Vesa thot që Geri është aji që duron, ose që ashtu, ja, unë them që Vesa është shumë e fortë se unë nga kjo pjesë, edhe shumë e supportuese se sa unë nga kjo pjesë. Ama, kush i taj që e mori më shumë mali, që nuk e duroj dot largimin e tjetërit? Të dy njësaj. Deri në atë moment nuk e kemi ditë se
sa kemi qenë të lidhur. Dhe pastaj ishte më duket ndarja jone parë 6 muaj, që nga koha kur ishim lidh. Dhe shto faktin e djalit, pastaj larkësia, sa do ku do, të regohemi të sinqert, ka pas mënyra, ka pas raste që është mundu me prishat harmonin, vetë fakti që ishim larg, dhe nuk deshtëm t'ja lejojmë vetës Madi, këtë gjë. Pati disa spekulime në portale në atë kohë për një krisin marrëdhënien tuaj. Jo, a ishte pak më vonë kam përshtypjen, a? A ishte kur... Kam përshtypjen që... Gjithmonë shkruajnë. Gjithmonë, po unë në fakt me Gerin nuk është se asnjëherë që kemi pas një krisi e... Apo jemi ndarë, normalisht... Po, me në kemi qenë kërvate duke i ledzua të lajme, duke të du bashkë. Okej, në regu. Dhe nuk jemi nga ato që i bëjmë për publicitet, ose diçka, sepse e konsiderojmë të dy vetën bashkë me Lianin që e përbëjmë një familje që donë me të regu vlera, ma shumë se klikime. Okej. E përmëndër në filimit intervistës, po mos kujto se harova, kë koncert që ti po përgatit është përkon me 20 vjetorin e filimit karierës të nda, apo jo? Është 20 vjetori kur unë me Ethët e së Premtës për herë të parë shkela në teatrë në operës dhe baletit. Dhe që të thash më herët e gisha ndër dhe nuk e mendoja ndo njëherë që unë do të mund të këndoja në teatrë në operës dhe baletit në Shqipëri. Sepse aty janë bajt Ethët e së Premtës. Ishte në vitin 2004, ne jemi vitin 2024, jam fix 20 vjetë. Dhe doja që me që u rikëthujem, doja që të quaja një koncert rikëthimi recital. Një koncert me Vesa Lumën, me një pik Vese. Në fakt, do jenë shumë pika, me sa kuptoj. Shumë pika. Jo një pik, vetëm. Një orë gjysë pika. Po tani, ju kemi të dyve bashkë. Në emision, të mbyllim këshu thatë si kur s'ka lezet. Ka në një shans të vogël diçka improvizim për ne? Atere po, pa tjetër me shumë knatësi për cilë një kong që për neve është një ndër gjërat, një ndër këngët më të bukura që kemi bërë bashkë. Që ka një mesaj shumë të fuqishëm, që duhet shumë sidomos sotë. Që që në base po e këndojmë... Êshtë kënga që këndonin motrat në mesaj? Pa tjetë. Ta këndojmë? Po? Ta njësim nga refrenin, dhe të cegim pa... Nëse njësim nga refrenin. Ata ta bëjmë këshumë, në që është kënga për dashurin. A, ti bëjmë... Gëzuar për dashurin, gëzuar për mua dhe ty, ajo që falem, bina ty rallë, gëzuar për dashurin, gëzuar për ditë që dovin, me gotat në ajër, ajër. Pa që rrët në vepa, jo me ushtri, me skizomani jak që mbjellin lot dhe frik, botës si duen më shumë njerës, si une dhe ti, se kur thua të vërtetën ke një super fuqi, që nuk nje kufi, bindje fe etni, në demokraci, unë do frimoj liri dhe më dëgjo komshi, kohën mos ma këthe, bëje një kronik në gur, ka dare, i ka të gjeja një opcion të dytë, në qytetin ti me larë zemrën më verbonin sytë, se jam djali ytë e me të njëjtin pasion, merja me qindra mesaje sa na mungon kampion, doja familjen ti me ngreja tym në shdo vargë, nga faqa nënës shivalotët kur u ktheva nga larë, shikoni si po vi, ku isha ku arrita, dje dhe sot e nesër, erdi dita. Me gjithë se më duhet të pranoj që i pas ka kombinuar me kostumin ti. Juftoj, jo, të qëndrojmë bashkë, ishe fjallëm për para se të shkojmë në publicitet. Duke ju falenderuar shumë për emocionet. Urojtë këtë që një intervist e bukur, me emocionet bukura, edhe një kujtimi bukur për ju të dy. Shumë falenderit. Shumë suksese. Shumë suksese. Për do të kujtojmë në koncert. Vesa Luma dhe Big Basta. I për cilë. Ne shkojmë në publicitet, vetëm pas pak rikthehemi. Tani, bravo të qoftë.
Mos e do atë letrën që solle. Po prap, se ma hoqët. Tani do vim të një personazh që me thënë të drejtën nuk e di pse kam kaq të vështirë, nuk e di pse kam kaq të vështirë kur bëhet fjalë për koleg, për njerëz me të cilët un kam punuar. Ai është një djalë shumë karizmatik, aktor në profesion, por doni ju që çdo ditë në ekranin e Top Channel na bën të gjithëve të ndihemi si në shtëpinë tonë. Kush është toni ju? Alban Musa. I wanna give you a million things, cause isn't love what it's all about? And how do you make a smile again? Program që qare të rënar uzi, dhe ka marrë masat. Jotët vu, dhe thash, më mirë, e më më mirë, mirë, ashtu, ja, hi se kohë. Me letër i gjenike nuk gjenë, do të përshumë pecetat të tjerë. Po ne, kemi përdojrë dhe në kushin, një i kohë tjetë të shumë mirë. Kjo në au gjëmë, kjo është më sigur të fillojme dhe imbajmë lotët që tani. Po pse qartë, po pse qartë. Qiko, më përqejo shumë që herë dhe kështu dhe në këtë mënyrë se më rritheve dëshirën për të të parë në skenën në teatër për shumë. Të mungon, të mungon? E pasere, po me herë pasere. Kështë janë më shumë, moderimin në televizion apo aktrimin edhe të qenit para publikut në teatër? Janë të dyja të ndryshme, sepse në teatër ti e ke publikun shumë pranë dhe kush në brendësi të gjitha sa e parti jetë të atje në teatër. Pa, mos bëj serios tani. Ndërko, pa, prita, prita. Ndërko, të televizioni, pasaj është tjetër gjë. Janë dy dashurit i cilat nuk bashkohen. Vërtet janë të dyja në komunikim me publikun, po janë të ndryshme. Shiko, da iqim këtë se lam nam, ullu tani re ato dhe ndjekim klipin për ty. Djaloshi Tropojan që ka shpirtin e një artisti, edhe pse e shohim si një moderator, Alban Musa u rikthye në shtëpi, e ku ka më ngrohtë se sa në shtëpin ton, në Top Channel, aty ku më ngjeset nisim plot mbarësi. E kam vënë qëllim vetës i Jurgën ta shëndosh këtë sezon. Dhe më dhënë, s'mund t'jem vetëm unë i shëndosh në këtë program. A i të bënë për vete me gjithçka, me humorin, aktrimin në teatr. Po nuk do të avashti mi sa të shkozë. Anë të gjutëm se në duhet. Peshën e fjales dhe ndjeshmërin kur bëhet fjalë për familjen. Fjale vërtet, no. Kështu. Jo, e thashtë, ka rëndësi, gjithë shka që farë thëmë, po me mori, po të shtiva. Êshtë fjale vërtet. Êshtë fjale vërtet. Kush është pika e ti e dobet? Ku e gjena i forcën për të mos u dërzuar? Po për të zgjuar aq herët në mëngjes? Do jem non stop tu, gjatë gjithë kohës për sezonin e ardhshëm. Kështu që me çukitje pak më telefonit. Alban Musa vjen sot në Seluan Topi për të pathënat e jetës së ti për te ekranit. Las Vegas. Nuk ka, shere tona janë tona, s'ka nevoj të ti marrë vesh as kush. Si Tinkerbell e bërë, me tiga. O, falem gjeri, shumë shumë i bukur. Shumë i bukur, vërtet. Të gjithë klipet tona janë shumë të bukurë. Jo, ai di, po vlerësoj qik më shumë timin, lejohet. Pa tjetër, pa tjetër. Vërtërgon pak egovist. Ti ke lindur vërtet në Tropoj? Po, po. Je i sigurt? Jam 100% i sigurt. Okej, okay, të pyes nga që janë dy njerëz që në fakt thon krejt të kundërtën, megjithatë mbase deri në fund të intervistës mund ta ballafaqojmë. Po, po, janë dy njerëz që mendojnë që në fakt ti nuk e lindur në Tropoj. Po, por, ku? Gjithsesi. Do jo, po, ma thua gjeografikisht ku kam, ku pas kam lindur, që se di kam. Do ta zbulosh deri në fund të intervistës. Okay. Ke qëndruar aty deri moshën 18 vjeç, ëh? Si e mban mend fëmirin tënde? Shiko tani, po deri në 18 vjeç, unë kur kam mbaruar shkollën e mesme, jam transferuar pastaj këtu në Tiranë në Akademinë e Arteve, kam filluar studimet në Akademinë e Arteve. Fëmijëria ime ka qenë një fëmijë shumë e bukur, me thënë të drejtën, gjë që se kanë fëmijët tanë edhe këta tat brezi generata Z siç quhet ndryshe, sepse ne gjenim kënaqësi mbi gjëra shumë bazike, shumë të vogla. Unë e baj mend veten duke luajtur kështu me gur, me nuk kishim nga këto saltanete të mëdha që kanë tani. Kështu që në përgjithësi, pavarësisht që kanë qenë vite të vështira, sepse i bie domethënë
më ka zënë ajo 97-a, 98-a, tjere, tjere. Kanë qenë vite vërtet të vështira, por ama jemi gëzuar asaj çfarë ne kemi patur. Dhe kur rritesh në provincë, pra në qytet të vogël dhe njihesh me të gjithë dhe komuniteti le ta themi është shumë i afërt me njëri tjetrin, rritesh shumë mirë, kam përshtypjen unë. Ja tek është Albani i vogël? Po, 2 vjeç jam këtu. Po pse me nerva më? Nuk e kuptoj pse me nerva. Nuk e di, me sa duket si kam dashur fotot aso kohë. Babai gjeolog, nëna infermiere, ju tre fëmijë apo jo? Pa. Ti më i vogli, më i llastuari. Sugari i themin nga anët tona. Sugar. Po, vjen derivon nga sugar. Ja ku është sugari. Ue, po këto ku keni gjetur ju? E. What, mërshme? Atëherë, këtë vetëm ma pagua Xherjo Larusi. Ma sillni le të rënë kuela. Shikoj, atëherë ky është një bushuri imi, jo, është bushuri, po, nuk është vllai, nuk ka problem. Është ime më aty, e cila nuk ron, nuk ron më. Është ime motor, i mat dhe un, një top që i vogël atje. Këtë nuk e dija që e kisha asun këtë foto, me thënë të drejtën, nuk e di ku e keni marr. Nuk e di, por gjithsesi do ta zbuloj pastaj. Më vjen më ngjall nostalgji sepse të gjithë kemi ndryshuar shumë. Sigurisht kur është i mat tani, që sigurisht bosha ka bërë të vetën edhe e ka transformuar, më emocionon ma pa çbor Xherjo Larusi, dhe ime motor që ka ndryshuar, pasaj edhe ime më që nuk ron më, edhe, po që pas ka marrë malli shumë për ta parë, se ndonjëherë na merë rjedha, edhe nuk ndalemi në ato fotografitë cilat ne i kemi, na merë rjedha ritmi i ditës edhe realisht, bravo të qoftë. I kthehesh kujtimeve fotot me mamin? I kthehem. Ne kemi edhe fotot të tjera, besoj. Ashtu? Po. Si më një letrën? Ja, tek je këtu, prap. Okej. Këtë jam pak më i madh, këtë jam diku tek para adoleshenca, me ti matë, me ti me më. Shiko, unë kam qenë shumë i lidhur me ti me më, shumë i lidhur. Zidjali i vogël i cili ka qëndruar gjithmonë me të, kam qenë me të deri në momentet e fundit të jetës, madje edhe për cieljen, le ta themi, tek sala e operacionit. Wow, kam qenë shumë i lidhur, kam qenë jashtëzakonisht shumë i lidhur me të, dhe kam qëndruar një farë kuptimi për ta. Nuk kam pranuar të iki, asnjëherë nga ky vend, që her pas here edhe më ka tunduar, me thënë të drejtën, më ka shtyrë për të larguar. Po, rrodhën gjërat shumë ndryshe nga ajo çfarë un prisja e mendoja, e ka qenë një jetë e bukur e mbushur me emocione të mira të këqija, se edhe emocionet e këqija të rrisin, të pjekin dhe të bëjnë të kuptosh, ta shikosh ndryshe jetën. Shiko, un jam shumë sensitiv ndaj mamit. Besoj gjithë jemi, nuk ka njerëz që s'është sensitiv ndaj nënës, por kam patur një raport realisht shumë veçantë me të, dhe mund të quhem lehtësisht edhe e pranoj me bindje të plotë që kam qenë çun mami. Kam qenë totalisht çun mami. I përgdhelur i përgdhelur dhe çun mami, domethënë. Interesante. Më zure matë, dhe mua nuk më pëlqen kur më zonë matë. Kam ndryshuar, apo jo? Kam ndryshuar shumë. Shumë kam ndryshuar. Nuk do më bësh të qaj. Unë po të lë që ti të na tregosh kujtimet e tua. Jo, po çmallem. Dhe në fakt, ti erdhe këtu në Tiranë me ëndrat të mëdha, nisë akademinë, nisë të aktrosh, të bëj atë që doje, po. Pikërisht në ato vite ndodhe dhe, le të themi, momentet e vështira. Po. Sëmundja e mamit. Po. 2009 apo jo? Po. 2009, ajo ka ndruar jetë më pas në 2010-ën, po atër filluan problemet me të. Nuk ka qenë e letë, se unë e mbaj mend që me t'i matë, shumë edhe me t'i matë, se edhe i matë është ka qëndruar pransaj çdo moment, edhe punoja, bëja shfaqje, bëja komedi, duhet të mbaje emocionet e tua reale, ndërkohë që dilej në skenë dhe performoje për të bërë të tjerë të qeshin, jo të cilën e kam bërë pothuajse gjatë gjithë jetës time, pavarësisht se çfarë un kam ndier. Dhe më pas mbaroje shfaqjen ose mbaroje provat, i hypje makinës, shkoje në spital dhe qëndroje aty. Dhe ndroheshi merr pas here, i matë rrinte tek dhoma,
ku ishte mami shtruar, pastaj ndroheshim, shkonte në makinë, unë shkoja, pra kam fjetur her pas herë në makinë për të qëndruar aty pranë në spital, vetëm për të qëndruar që të mos ndihej vetëm. Të mos ndihej, nuk është ndier, për këtë jam shumë krenar se të ndier rasti moment vetëm, po doja që të mos ndihej asnjëherë vetëm të ishim aty për të. Askush nuk e mendon të keqen, kur jeni në spital të gjithë mendonim që do ja dilte, do ishte prap me ne. Fati e deshi nuk e përballoi dot, por mendoj që ne kemi bërë të pamundurën për të qëndruar afër asaj, për të qenë pranë nënës tonë, e cila me thënë të drejtën ka qenë shtylla e shtëpisë tonë. Ka qenë një shtyllë e cila na ka mbledhur. Një shtyllë e cila na ka mbajtur të gjithëve pranë, që kujdesej për të gjithë, pavarësisht që dy fëmijët e tjerë i kishte jashtë gjithmonë, mendonte edhe për ata që kishin ndërtuar jetën e tyre, domethënë edhe motra edhe vllai, se okay, unë nuk diskutoj që isha këtu. Dhe sikon, nuk është mirë, unë them nuk është mirë ti përmendesh këto gjëra sepse janë gjëra të cilat ti ke bërë, i ke bërë se i ke ndier, nuk e ke bërë sepse ti ke qenë i detyruar. Të shkoje të rri aty nuk ka qenë lehtë. Nuk ka qenë lehtë, nuk është lehtë për askënd që ka njerëz në spital që janë me probleme të cilat edhe mund të rrezikojnë jetën, por duhet bësh i fortë. Dhe sa herë kemi qarë jashtë derës dhomës dhe i fshinim lotët dhe futeshim brenda duke busieshur. Që të mos ju shihte. Po. Dhe ajo e bënte shpesh këtë. Ajo ka qenë një femër shumë e fortë, një grua shumë e fortë, një grua gur shkëmb, e cila nuk ka pas një jetë të lehtë edhe për shkak të sëmundjes. Por gjithmonë është munduar të rrezatoj mirësi, të rrezatoj busjeshje, të mos na vinte ne fëmijëve në një pozicion, pra të mos mërziteshim praktikisht. Çka e reflekton dhe ti sot? jemi jemi rritur e jemi mësuar të vendosim një koracë të fortë sipër. Jemi mësuar të vendosim një, nuk po them pasat, se pasat është shumë e shumtuar, po të mbajmë për vete emocionet tona, dhe të themi gjërat, të kemi gjërat për publikun, për njerëzit që na shohin, na shohin ashtu siç ne do donim të na shohin, na shihnin, na shohin. Shkrepe. Më bushën mua sot me lotë, ndërsa ti fletë, kështu që nuk ka në zhjetë keqë, nuk ka gjë më të bukur se të flasësh për prindin, së të mos kur nuk e kema. Absolutisht, të dashuri e madhe. Ajo më ka mësuar të jem prind. Ajo më ka mësuar edhe i matë. Pse ti ishe shumë i ri? Kur ajo u largua, thes, nga kjo jetë? Unë kam qënë 26 vjeqë. Do më thonë, ajo bën 12 vite që është larguar. Paka shumë shuj bje, po? Jo, me qemi të këtë familja, unë e di që ndërkaq nuk ndajnë vlezrit e motrat, pa dyshim, dashuria është e njëjtë. Ama ti motrën e ke pikë të dobët, të ka rritur. Po, po. Alma më ka rritur. Mami punonte me turne. Mami punonte 3 turne infermiere, ka qenë në spitalin e qytetit dhe ime motër, ja. Këtu jam 5 vjeç në qytetin tim të lindjes me time motër. Më ka rritur, ka qenë 14 vjeç kur kam lindur unë. Dhe mbaronte shkollën, vinte në shtëpi, më mbante mua dhe bënte mësimet. Madje më tregon her pas here, nga që unë jam rritë në Djep, ne Brezujin jemi rritë në Djep, edhe mu bëha që fiksim, thoshte, pjesa e tundjes e Djepit, kur ledzoja, sa kur ledzoja dhe kur sishe ti, aty, realisht, ledzoja duke tundur këmbën, edhe pse s'po të përkundja, sepse ishte bërë shumë instiktive. Ajo ka ndikuar shumë, të të ka ndikuar për njeri unë që jam, ka ndikuar shumë për mënyrën se si jam rritur, edhe ajo ka një rol shumë të madh për fëmirin ti me mënyrën se si unë jam rritur, për fëmirin ti me të lumtur. Ajo iku në Angli dhe për gati 7-8 vjetë, ti ke qënë 10 vjetë kur iku në Angli. Nuk jeni parë, nuk jeni dëgjuar. E mbajnë mund atë rritakimin tuaj, pas ka shvitesh? Jo, pa tjetër. Këto janë etapat cilat ne nuk harrohen në jetë, domethënë. Kur kishte 8 vite pa u parë, edhe mami nuk e kishte parë, sepse atëherë nuk kishin të telefonat, nuk kishte kamera, budalliqe, etj. Kishim thjesht telefon me mulli, siç ka qenë dikur, dhe ka qenë shumë ka qenë shumë emocionues rikthimi i saj. Por më kujtohet kur më pati thënë që i çua një foto timen pas disa vitesh. Dhe nuk më ka njohur në foto, sepse unë kisha ndryshuar shumë. Isha rritur, kisha ndryshuar shumë.
isha bururuar, le ta themi, edhe nuk më ka njohur. Është njeriu, domethënë është njeriu shumë i rëndësishëm për mua. Ka marrë malli, besoj. Patjetër, megjithëse vjen. Vjen her pas here, takohemi. Shikoj se ja këtu. Alma ndërkaq pretendon në fakt që është përveç se motra jote, ka merita dhe si menaxherja jote e parë. Së pak të kështu të thotë. Po. Na ka dërguar një letër për ty. Seriozisht e ke? Hello, Bani, thotë. Se natyrisht flet pak anglisht. Oh. E di që je i surprizuar, sepse nuk më prisje që të flisja për ty. Nuk flet ajo. Ti e di që gjithmonë kam qëndruar pas kamerave, kur ishim të vegjël organizonim ato shfaqet, si dikush kaq i kundërt me ty që zgjidhja prapa skenën. Sot ndi shumë emocion që të flas për ty. Që nga dita kur ti erdhe në jetën tonë, u bëre qendra e gjithë universit ku jetonim. Ishe gjithmonë njeriu me aftësinë dhe intuitën për të qenë në qendër të vëmendjes. Talenti yt ishte lehtësisht i dallueshëm që në moshë të vogël. Bani ti isha i fëmia që kisha aftësi për të interpretuar me natyrshmëri pjesë të ndryshme filmash, të recitoje, të aktroje pa hezitim para familjes, në lagje, para fëmijëve të tjerë, të cilët brohorisnin me shumë entuziazëm. Ndodhte shumë herë që si rezultati shfaqjeve të tua të merrja ato pak lekë, të shpenzoje për akullore dhe unë përpiqesha të luaja aq e vogël rolin e një menaxhereje. Vetëm 13 vjeçë u bëra menaxherja jote e parë. Vitet kalonin, unë dhe ti rriteshim së bashku, ti me mua dhe unë me ty. Ti u bëre pjestari më i ri i ditëlindjeve në festat e klasës time. Të njinin të gjithë. Pikërisht këto kujtime i mora me vete kur u largova dhe u shkëputa nga ty. Atë periudhë ishe vetëm 10 vjeç dhe na u deshëm plot 7 vite që takoheshim sërish. Më mungon shumë, ndaj përpiqem të vi për të zëvendësuar disi ato vite mungesë në jetën tënde. Dua të them që jam shumë krenare për ty, Bani. Ti ja dole, e bëre ëndrën tënde realitet, u bëre babai që ti dëshiroje të ishe dhe njeriu që më frymëzon çdo ditë. Je krenaria ime, të dua shumë. Edhe kishin vënë bast bashkë, që nuk do më bëje... Shiko. Është shumë e rëndësishme. Është njëri shumë i rëndësishme njëtën time. Është shumë e rëndësishme. Dhe fjale që thot ajo realisht janë fjale... është e vërtet ajo që ka thonë, se më ka menaxhuar që në fillim. Këshu më trajtonë të. Po janë fjalë vërtet shumë domethënse për mua, që më frymëzon jashtëzakonisht shumë, edhe më bën të ndihem shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit tani. Asaj po e po. Do ja them faleminderit pastaj, që ta marr telefon, që ta bëj. Dhe nuk është e vërtet që ajo s'del kurrë në kamera. A më ma, a se seriozisht e ke? Jo. Hi Bani. Surprise. E di që nuk e pret të video mesazh nga unë, por ti e di që më pëlqejnë surprizat. Jam motra më e lumtur në botë që ka një vëllazë si ti. Jam krenare për të gjitha ato që ke arritur deri më tani. Të dua shumë. Përshëndetje Daja, jena shumë proud of you. We miss you and we can't wait to see you in the summer. Të dua shumë. Hello Daja, a i mirë që s'dukesh. Ti e Daja më i mirë në botë edhe ti e shumë funny. Të dua shumë. Mirë pafshim edhe thërë me këtë marohet. Tani, bravo të qoftë. Mos e do ato letrën që sollë. Po prapë, se ma hoqët. Unë... Tani... Qa të them? Shiko, nipa dhe mbesat e mi... U kuptua, nuk ka nevoj për prezentim. Janë dashuri, onë i dua pa fund të ata, edhe ti me motor e cila nuk paradel, nuk e mbajmën të këtë dalë ndo njerë, më do në shtera parë, bravo qofë që e ke bindur për të dalë. Me që jemi të nuk paradel ndo njerë, mund të të bëj një pyetje shumë sinqertë? Ti, edhe në Instagram dhe në rrjetet sociale, e shoh që del shpesh foto me gozën,
Po po thuaj se kur me anisën. Shumë rrall. Ç'ta më fusesh në sherr. Mos je pak xheloze po? Po jo, më nuk jam fare xheloz. Me gjithë me gocën nuk i nxjerr shumë pak foto dhe jo totalisht të dukshme në fytyrë. Si e njohur ti me anisën? Hu, kjo është historinë vete tani. Kjo është Mila, një dashuria ime më e madhe. Unë për këtë rroj. Rroj për këtë. Për këtë rroj. Rroj. Pasi ka lindur kjo, mua më ka ndryshuar që të gjitha dhe qëllimi më i madh që unë kam në jetë është të jem një baba i mirë për atë dhe asgjë tjetër. Pos... Nuk më intereson. Asgjë. Po, historia e njohjes me anisën është e veçantë. Ti po, e njeh në një dasëm apo jo? Është e veçantë. Në dasëm, në një, se s'ka qenë mirë filltas i dasëm, po ka qenë një ceremoni. Një ceremoni. Pasi ime më ndroi jetë, i mat, shumë vite më vonë. Jo shumë vite më vonë, po disa okay. vite më vonë vendosi të rimartohet. Sigurisht, duke na pyetur dhe ne fëmijëve dhe padyshim secili ka të drejtën e jetës sepse babi ishte i ri, ë, kur ndroi mami ka ndruar jetë në moshë shumë të re, 56 vjeç. Mm-hmm. Edhe i mat ishte vërtet i ri. Edhe normalisht ishte mund të pyesë ishte vështirë ta shihe për krah një gruaje tjetër? Është e vështirë. Është e vështirë ta pranosh faktin që jo që dikush do i zë vendin nënës tënde, se sigurisht secili ka vendin e vet, po është pak jo e vështirë se dua të jem edhe shumë i sinqert. Jo e vështirë, po është ndryshe. Është një ndjesi të cilën ti nuk e kupton a je, domthonë, apo ndodh vërtet apo është një gjë që mbas edhe nuk po ndodhë, më dhe në është pak pozicion i vështirë. Pozicion shumë i vështirë. Sidomos kur i adult, se unë isha dhe adult, edhe motra dhe vlaj ishin adult. Dhe i ma atë u martua me këtë zonjë shumë të respektuar, për cilën ne kemi jashtë zakonisht shumë respekte dhe e duam shumë, asë nuk diskutohet kjo. Dhe jo, pa tjetër, se fjala njërë, me thëmë të drejtën, është fjale ashpër në konotacionin shqiptar. Mm. Është fjale cila nuk e di pse i jepet ky lloj konotacionin. Sikur e largon. Po jo të gjitha janë ashtu. Realisht jo të gjitha janë ashtu. Dhe në ditën që është ka bërë ceremoninë, unë jam njohur me anisën, sepse anisa, ime shoqe, është vajza e Sibi, vajza e motrës, pra i ka mbesa, teze. Po, mbesa njërë këstënde. Është mbesa njërë këstime. Kështu që dhe jemi njohur aty. Në ceremonin, po themi, e bashkimit të babajt, se nuk po e quaj dasëm, po. Martesore, ti njohe bashkëshorët e ndëndet po. Të jetës. Po. Wow. Shpesoj të jetës, ashtë se si djetë, po. Se bëshaka. Bëshaka. Ore, si jetë ashtë gjatë, ore. Po tani seriozisht. Po. Jendo pak xheloze apo jo, se s'ka mundësi që ti anisën shumë pak. As në intervista unë s'maj mend kur ta kesh prezantuar. Nuk del anisa, nuk ka qef. Nuk ka qef, nuk e do kamrën. Anisa, të lutem, nëse po na ndjek në këto momente, a mund të vish të thuash fjalën tënde? Ke qef ti të dalësh apo jo në intervistë? Se Albani pretendon që ti nuk e dëshirë të dalësh në intervistë. Ka dhënë video mesazhe edhe Anisa? Gata. Jo më jo, i bëra thirrje Anisës. Aha, të okay, na thot variantin e vetë të Anisës, si thua ti? Nuk faleminderit e dashur. Ua, sa ke një shtarë pas keni qënë, mure? A mund t'i bësh pak dëmën bashkëshortës? Pritër, ja, të t'i qënë pak dëmën. Nga nga marë, bëmën një mila, Daniel. Hajde, shpjek, hajde. Përshëndetje. Nuse si jeni. Ne bëjmë shumë shaka me njëri tjetër, jemi qënë që bëjmë shumë shaka. Bravo të qoftë Erjona Rusi, do marrë hak në mos të këtë jetë një jetë tjetër. Vetëm kaq më thuaj, është intervista më e bukur që ke bërë ndonjëherë në televizion? Faleminderit. Absolutisht po. Është më e bukur edhe më e papritur. Po të fletet Erjona babush. Ka problem. Mirë se erdhe Mila. Faleminderit. I bër shumë e bukur zemër. I bër shumë e bukur. Se që toni ju ne u takuam të grimi, edhe më tha Mila, prita se do regulojmë dhe do bëjmë shumë e bukur, dhe në fakt je bërë shumë e bukur. Ti je gja, je bukur. Anisa, faleminderit, tani të lutem të sqarojmë, është xheloze apo jo? Se unë nuk të shoj gjukundi në për televizion të. Ua, si ka mundësi, kjo ka dalë. O s'ka fajse. Kjo ka dalë para kamra dhe nuk e kuptoj dhe më thënë. Kjo nuk delë para kamra dhe asjerë. Sa heri jam lutur dhe i kam thënë.
Nuk do. Shikoj, s'ke faj se është shumë e bukur. Edhe mund të jesh edhe pak xheloze, s'ke faj. Faleminderit, po realisht bani nuk është fare xheloz, është thjesht. Nuk është xheloz. Po, është thjesht kompleksiteti im për dal para kamerave dhe tani nuk e di. Un po habitem, domethënë, po habitem. Shikoj, nuk do të të ngacmoj shumë, por ama t'ja them publikut se kam folur goxha gjatë Manisë, nuk e keni idenë sa humor ka Anisa. U habita fare. Nuk e imaginoj që bëjt në shtëpin tuaj me humor, me batuta. A, bëjnë galat mami me babin, bëjnë? Po kështu për t'u zënë zje në njerë? Mhm. Zjevi me njerë, të zjevi. Mos i thuaj të këtëra. Edhe zjevi, edhe zjevi. Dhe ku shfiton kur ata zjevi? Ku shfiton? Babi, o? Normal. Jo, është lëshon rrugë shumë, Anisa, sepse unë kam ato 5 minuta të mi. Unë jam peshore, normalisht, binjak, peshore. Ti e më diplomatike, më qetë. Jo, është më qetë, më balancon, me thëmë të drejtën, se unë kam nga këto i përjetoj gjërat më shumë, kam edhe shpërthime më të mdhaja emocionale, ku di unë pse, dhe Anisa më balancon, më qetëson, me thëmë të drejtën. Thjesht ka të 5 minutë, por unë ja dikë, shu që nuk i fry më shumë zjarë. Shiko, Anis, të betohem, nuk isha ndër mundu të bëja këtë pyetje. Por, dia par dje, ndërsa bisedonim aty të koridori ku takohem i zakonisht me Albanin, më thot, më pas ka marrë malli për beba. Më duke se pa një foto bebash, të betohem e tha. Shtu që... Ishala është viti që ta nisim një bebë të dytë. Si që të mund, furra e ka në dorë. Por, është diçka që e doni. Të dy? Po, shiko, po, pa tjetë. Të tre, madje. Po, Mila? Mila është që kështë... Jo, Mila nuk do. Mila, pëse s'do ti? Nga që unë jam preferuar a jote. Do tjetë që të mune preferuar a ime. Nuk më ndanë, nuk më ndanë. Në që përne për gjelozin ti... Okej, ti e vetëm babi saj dhe jas kuj tjetër. Jas kuj tjetër. Me që da të ju auroj nëse e dëshironi, se jo të ashtoni familjen. Ti smet. Një gjithë fundit për Anisën, ti jendo pak gjeloze për partneret televizive të ti? Për shëmbull, ka patur një Eriona Rusi të ti. Për Julkëna, nuk e ti, për Anjezëna. Anjeza Majën, e qëpë tjera. Jo, unë për gjithësi nuk jam gjeloze. Nuk jetë gjeloze. Jo, nuk e kam vetë në karakteri zoti. Me gjitha të, sa provokimi i kam bërë, po themi në... Kur me? Jo, da një. Qështë di kam gjëllë? Ja, së lëtë plasët. Normalë, së mundi profesionale, s'ke bitë bëjtë. Jam unë sot eftuara. Ah, okej, po, e të rritë. Kur kemi qënë në periudën e dashurisë, dashurisë. Bëja ca provokime. Sa u sigurove. Sa u sigurove, dhe në fakt neve kemi ndërtuar marrëdhënien në bazë të besimit. Kemi qënë si shok në radhë parë. Atë marrëdhënie mburrë grua nuk është se... Jeni akoma shumë shok të mirë. Jemi shok, ne jemi shok. Në bazë të asajt është, du më thënë, zidhim dhe problemet më të vogla, sepse aty njës gjithë shka. Kur zidhë problemin më të vogël, dhe marrëdhënia është më konsoliduar. Do më përqende shumë të vazhdoni, po ti e një kohën televizive më shumë, se sa që është tjetër. Në fillim të intervjisës, unë të thash, je i sigur që ke lindur nga në tropoja, po jo? Po mi. Sepse ka disa mishë të tu, nuk e të betohem, janë mishë të tu, që thonë që ti në fakt duhet kesh lindur në përmet. Kjo është surpriza e fundit për sot, Alban Musa. Shia. E po bëjmë një video për Alban Musën të mirën e nonës. Asa i mirë që është, është ai që i mirë, moj Eriona Rusi, sa që prindrit duhet a kënë gjizun për me se nuk ka lidhje me tropoja. Po fare, fare. Ai që i mirë është, sa kujdes Eriona Rusi, sa çdo gru që e ka taku, është bërë pishman për burin që ka marë. A mizere që janë ta. Dore në demi, mizere. Nishtë vjetër, nishtë mirë, nishtë vjetër. Alban Musa, po të them publikisht të takova, kem punuar me ty, nuk jam përpishman për burin që ka marrë. Jo, jo, se të bërështi. Ishi pra jam unë, ishi. Ti ishi. Ishi. Shumë falimderit për humorin edhe për sinceritetin. Jo, më digjo pak tani, vetëm pak sekunda do të ta, falimderit shumë ty, e di korat e ti. Duhet a pëllim. Falimderit shumë ty për këtë surpriz, për këtë emision. Është hera e parë, dhe mua nuk po pëlqejnë surprizat, por është hera e parë që ishin surpriza shumë, shumë të bukura. Dhe falimderit shumë për gjithë punën që keni bërë, për ma pëlqyer ashtu si duhet. Të përse. Në qëtë nëjësi. Alban Musa, Anisa, Vermila, e përcilimi një duar duke i tjetë fort, ma dhjetë i qëfar, ma përdojnë duke, dhe rrën ju të dy, duaj pak, shjemi të shtë.
prezentunën e ardhshme. Kemi të shtunën e ardhshme. Ah, që të prezentusja më e lirë në Top Channel.